O njerëz të mirë. Është mirë që t'i shikoni video deri në fund. Pastaj të nxjerrin përfundimet tuaja. Nuk është Arta që ka sharë. Mora përgjigjen. Arta më ka ndihmuar që të ndjek rrugën e duhur për të çuar në polici atë plerën që Nuk ka. Kishte mallkuar tim bir. Prandaj dëgjojeni videon deri në fund. Dëgjojeni videon deri në fund. Nuk kam ma ka për detyrë Arta të duroj mallkimet tuaja për hir të një video që ju nuk keni parë. Ti më shumë se unë dhe nuk e Ju lutem. Shikojeni, dëgjojeni videon deri në fund. Më shumë rrjetet sociale u përkasin këtyre haleve që ti thua në koment. Fatkeqësisht. Përshëndetje, Daço.